si mendoni ju me gjithë informacionin që keni? Ju jeni huaj, por jeni shumë mirë I informuar për atë se cili është rreziku I lumit vjosa. Çfarë e shpëton dhe kush e kërcënon? It. What is threatened is a lot. Ajo ka shumë gjëra që rrezikojnë vjosën. Sepse ajo që e bën unike atë është se është një mjedis I gjallë nga malet në Greqi deri në deltën në Shqipëri dhe duhet të kuptoni tiparet të veçanta që e ka sepse lumet rrjedhin brenda vjosës. Pra janë si venat e në trupin tuaj, keni nevojë për të gjitha këto vena për të pasur gjakterë dhe këtemi. Pra, vjosa përbëhet nga shumë lumej dhe rreziku kryesor është nga ndërtimi I hidrocentralëve në vjosa, po ndërve ndërme si shushic. Dhe këto janë rrezike më të mëdha të cilat ne me të cilat ne përballemi sot. Dhe nëse qeveria sot thotë që harrojeni hidrocentralë që do krijohen në vjosë, atëherë mënyra më mirë që ne ta mbajmë vjosën të gjallë për gjithmonë është një park kombëtar. Dhe qeveria, sipas informacionit që kemi ne, nuk do të krijojë një park kombëtar, pa do të ta shpalli si park natyral. Parku natyror, parku kombëtar, të ngjallë të ngjashme, po janë botë komplet të ndryshme. Tani për tani, qeveria aktuale do të bëjë një përpjekje tjetër për të krijojë një hidrocentral. Dhe unë mendoj që një park natyral nuk do të mbronte, një park kombëtar do ta mbronte vjosën siç duhet. Dhe duke qenë se siç Ori tha, ju vërtet jeni huaj, po e shihni edhe ftohtë gjithë situatën nga jashtë. Edhe në këtë formë mund ta gjykoni me më shumë objektivitet gjithçka ka ndodhur në Shqipëri, gjithçka po ndodh me këtë çështje. Pse ka kaq shumë rezistencë ndaj kërkesës për ta shpëtuar zemrën blu të Evropës, siç konsiderohet? I think it's money. Mendoj që është për prat. Disa duhet të bëjnë biznes me këtë. Kjo është çështja e zakonisht. Kjo nuk është tipike vetëm në Shqipërinë. Kjo ndodh kudo. Unë punoj për mbrojtjen e lumenjve në Europë dhe në përbot për 20 vite tani dhe është I njëjti mekanizëm. Shumicën e rasteve njerëzit që duan të mbrojmë natyrën, por ka diçka, disa interesa personash të cilët duhet të fitojnë shumë para nga natyra. Pra, nëse do të krijoni një park kombëtar, parkun kombëtar të një lumi të egur në Evropë, jo vetëm që do të mbroni lumin, jo vetëm që do të gjeneroni të ardhura para për komunitetin vendas, për gjatë të gjithë shtratit të lumit vjosa, sepse do të krijoni ekoturizmin, njerëzit do të vinë nga gjithë bota dhe do të krijoni një park ndërkombëtar. Të paktën dy qendra vizitorë duhet të krijoheshin ku njerëzit të vinin, keni nevojë për persona, për guida, projekte shkollore, keni nevojë për një mori, gjëra të cilat do të gjenerojnë të ardhura, sepse pas personat që do të vinë duhet të hajnë diçka, pra do të kemi përfitime ekonomike dhe arsyeja e tretë, e cila është ndoshta më e rëndësishme për disa nga qeveritë shqiptare është që një park kombëtar duhet të krijohet dhe të drejtohet dhe kjo kërkon shumë para. Dhe këto parat do të vini nga jashtë, nga bashkimi Europian dhe nga vendet e tjerë të bashkimit Europian dhe jam I sigurt, por ato do të financonin vetëm një park kombëtar dhe asgjë më pak sa kaq. Pra ato duhet të sigurojnë që kur të investojnë miliona parash, do të ketë një sigurim që vjosa do të qëndrojë gjallë. Dhe kjo është mënyra e vetme për të marrë parat në Shqipëri. Mund të bëni diçka të mirë për përhapjen e negociatave në Europë, sepse mbrëm apo javën e kaluar, komisionera tha që mjedisi, komisionera për mjedisin e bashkimit Europian tha që do të mbështeste Shqipërinë nëse do të përpiqeshte të krijonte një park kombëtar. Pra kjo është mirë për Shqipërinë edhe në lidhje me hapjen e negociatave dhe unë shpresoj që ne do të kemi të paktën një diskutim
me Edi Ramën, me Zotin Basha, me njerëzit për këtë çështje. Deri më tani nuk na ka dhënë mundësi të shpjegojmë vizionin ton dhe çfarë mund të bëjmë ne për të ndihmuar edhe në mënyrë financiare ato. Për të mbrojtur këtë lumë në përfitim të mjetisit, të peisazhit edhe të njerëzve. E qartë, ama duket sikur është një lojë fjalësh ajo që bëhet në një kontekst për ta mbrojtur lumin vjosa. Kërkohet që të shpallet parë kombëtar dhe në këtë formë dhe mund të ruhet. Nga ana tjetër, në diskutimet në Shqipëri për lumin vjosa, thuhet mund ta bëjmë park natyror apo jo? Nature park, yes. Po. Yes, but it's only that it sounds similar. Tingëllon ngjashme, por është komplet ndryshe. Dhe sipas UCN, kjo është organizata e cila merret me mbrojtjen e vendeve dhe sipas atyre parku kombëtar është mënyra e vetme për ta mbrojtur atë, sepse parku natyror ka një problem ligjor i cili nuk e mbron atë për një kohë gjatë, sepse sipas informacionit tim Shqipëria ka disa parqe natyrore, një prej tyre është një rezervuar. Dhe ne kemi lumin e fundit të egër në Shqipëri. Shqipëria e ka atë, ju keni diçka që askush tjetër nuk e ka. Dhe ju do të mendonit se politikanët tuaj do të bënë gjithçka të mundnin për të patur këtë vend unik, këtë peisazh unik, për të mbrojtur atë në mënyrë më të mirë të mundur, nëse do të kishit piramidën apo kullën e Eiffelit. Eiffelit, atëherë do të mbronit ato në mënyrë më të mirë të mundur, sepse është e juaja, është trashëgimia juaj, por gjithashtu është trashëgimia europiane. Dhe ne duhet të bëjmë diçka, duhet të bëjmë diçka të tillë dhe asgjë më pak për vjosën, dhe vetëm gjë që mund të themi është se ne do të bëjmë gjithçka që të mundim për të ndihmuar Shqipërinë për të krijojë një park kombëtar të mrekullueshëm, por ato duhet të na lejojnë neve ta bëjmë këtë gjë. Zoti Ulrich, i keni lënë ju një takim zoti Trauma apo zoti Basha pikërisht për këtë çështje? Si ka qenë, nëse po, si ka qenë gatishmëria e tyre? Ne kemi pasur një takim me zotin Rama, por kjo ndodhi para 5-6 vitesh, dhe ai premtoi që do ta bëjë një park kombëtar, të paktën e premtoi në atë kohë, dhe ne i tham që do ta ndihmojmë atë, dhe që atëherë kemi kërkuar disa herë për takime personale me atë apo me këshilltarët e tij, e cilët ishte më lehtë për të mbledhur me zotin Bashën. Ne jemi përpjekur dhe jemi duke përpjekur ende të lëmë një takim dhe jemi optimistë që do të arrijmë të lëmë një takim, sepse kjo është baza e proceseve demokratike në të cilat ti diskuton idet, ti diskuton me njëri tjetrin dhe ndoshta mund të mos arrijmë të njëjtë përfundime, por të paktën ne duhet të përpiqemi. Është shumë e rëndësishme në fund. Është një vendimarrje shumë e rëndësishme për vendin tuaj, për shtetin tuaj dhe për Europën gjithashtu. Unë jam i huaj, siç thatë dhe ju. Unë jam duke mbrojtur lumet dhe gjithë jetës time, dhe unë nuk shikoj shtetet, shikoj lumet. Por kjo është një detyrim europian. Ne në Europë kemi shkatruar thuajse të gjithë lumet gjatë viteve 60, 70, 80, sepse nuk dinim atëherë, nuk dinim çfarë të bënim më mirë atë kohë, sepse nuk kishim njohurin për mjedisim. Por ne tani jetojmë në shekullin 21, kemi gjithë ato njohuri. Dhe jemi të ndërgjeshëm se ju keni diçka të jashtëzakonshme, dhe unë mendoj që Europa dhe jashtë sajt janë gati për të mbështetur Shqipërinë në dëshirën e tyre për ta mbrojtur vjosën, por duhet të jetë një park kombëtar dhe asgjë më pak sa kaq. E do të ishte keq fatkeqësi nëse nuk do ta shfrytëzojmë këtë mundësi. Askush nuk do të financonte një park natyral. Nuk do të kiste asnjë efekt në ekoturizëm në një park natyral, sepse në një park natyral nuk do thot asgjë. Edhe unë jetoj në Vjenë, edhe nuk do thot asgjë. Ne kemi një park natyror, por është thjesht diçka turistike, as kush nuk shkon në të vërtet atje. Por një park kombëtar është
mbretëresha e gjithë veneve të mbrojtëre është e certifikuar, të gjithë e kuptojnë vlerën e ti në nivel ndërkombëtar dhe kjo të regon cilësin e ekoturizmi, të regon mbrojtjen e Medisi, por dhe gjeneron të ardhura për vendasit në një mënyrë të zhvillim të qëndrueshëm dhe ju do të akveni këte vëdëm nëse deklarohet një dhe nëse bëhet një park kombëtar.